Jam kureshtar të di Fatimja çka ka zgjedhur tek AK-ja. Po, kam filluar me zotin Gjini si lideri i ri i AK-s. Pastaj kam vazhduar me Besnik Tahirin me numër 2 për shkak të asaj që zoti Tahiri përfaqëson. Është një figurë moderuar, ekspert në politika lokale dhe mendoj që i duhet kuvendit. Gjithashtu numër 3 Time Kadriaj për krejt çka përfaqëson për AK-n dhe për historinë e saj të gjatë si pjesë e kuvendit të Republikës Kosovës. Në fund të ditës, çfarë është kuvendi pa Time Kadriaj. Me numrin 10 zoti Agim Qeku për faktin që ka qenë një ndër figurat më të shquara të ushtrisë çlirimtare të Kosovës dhe jo vetëm. Zoti Qeku ka luftuar edhe në një luftë tjetër dhe edhe atje ka bërë punë të mirë. Pastaj me numrin 11 zoti Ramush Haradinaj për kontributin e tij të vazhdueshëm në skenën politike të Kosovës. Me numrin 12 zonën Teut Haxhiaj si një profesioniste e arsimit, e cila ka dhënë shumë vite kontribut në arsimin e Kosovës. Me numrin 13 Ahmet Isufi për kontributin si deputet në Kuvendin e Kosovës dhe për faktin që kolegu ynë ka të nevojshme me pasa më shumë përfaqësues nga Ana Morava. Me numrin 20... Zonja Fatime shumë diplomate e tregu. Me numrin 20 Ali Berisha, një figurë e shquar brenda AK-s, ka qenë kryetari komunës së Pes për disa vite me radhë dhe gëzon një respekt shumë të madh në atë pjesë. Me numrin 50 Daud Haradinaj për krejt artikulimin dhe atë që zoti Haradinaj përfaqëson, për luftën çlirimtare, për historikun familjar. Dhe me numrin 56 Krishnik Sulejmani, një iri prej Prishtinës. Smajla, më falë. Sulejmani më duket. Smajla. Është një iri i Prishtinës, i cili përveç rritjes që ka pas në Prishtinë me votë, mendoj që AK-s do t'i ndihmojë dhe do të kontribuojnë këtë listë për rritjen e saj. Faleminderit zonja Fatime. Ftoj zotin Fidan Rama